E ndërsa vëmendja e gjithë opinionit publik, çdo fillim vere shkonte përgatitjet për sezonin veror të plazhit. Rrugët në brendësi të qytetit degradohen. Mjafton të futesh në një rrugë të çfarëdoshme për të kuptuar se sa skandaloze është situata. Mes ditën e së premtes me kamerën tonë fokusuam gjendjen e kësaj rruge, dhe jo shumë larg, vetëm 20 metra larg Spitalit Rajonal të Durrësit. Hapësirat publike e kësaj rruge është në këtë gjendje. Të vetme ndërhyrje që ka parë rruga në brendësitë të lagjes është pak çakull i hedhur shkujdesur. E gjithë rruga me gropa. Pas një dite me shi, ato janë të mbushura me ujë, duke krijuar vështirësi për lëvizjen e këmbësorëve. Pa trotuare, pa ndriçim, pa kosha për mbetet. Kjo është një rrugë çfarëdo e Durrësit. Hapësirat e vetme ku mund të lëvizësh lehtësisht janë të mbushura me makina, një pjesë të cilave dukshëm nuk lëvizen prej kohësh. Kjo rrugë nuk ka asgjë të përbashkët me një hapësirë urbane. Është larg çdo rruge çfarëdo në një qytet europian dhe vite larg projekteve të shumë përfolura të bashkisë.